Konferenca mbarkombëtare e arkivistikës do të ketë si destinacion të radhës qytetin e Manastirit dhe do të sjellë bashkëpunimin e institucioneve më të rëndësishme të trojeve shqiptare, mes Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave e Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarëve dhe Muzeut të Alfabetit të Gjuhës Shqipe. Qëllimi i kësaj konference është që ekspertët dhe studiuesit arkivave të trojeve shqiptare dhe të arkivave të rajonit të diskutojnë mbi problematikat, metodologjinë e studimit, digitalizimin dhe vizionin e punës së arkivave në të ardhmen. Tashmë në Manastir, ku ka një numër të vogël shqiptarësh të mbetur, por që ka qenë një ndër epiqendrat e historisë kombëtare. Dhe për këtë arsye, bashkimi gjithë arkivistëve dhe historianëve, veçanërisht në qytete të rëndësisë veçantë siç është Manastiri, prej nga ne kemi alfabetin që përdorim sot, besoj përbën një peshë të shtuar specifike për këtë bashkim të arkivistëve. Temat e propozuara për diskutim lidhen specifikisht me arkivistikën dhe me historinë e institucioneve arkivore në zonat shqiptare. Të tilla si siguria kibernetike dhe administrimi të dhënave, trashëgimia kulturore e përbashkët për tej kufive gjeografik, arkivat, përgjegjësia, aksesi në të dhënat dhe mbrojtja të dhënave personale, trafiku ilegal i trashëgimisë dokumentare, ndryshimet klimaterike dhe arkivat e të tjera. Si vjen ne shpresojmë që të vendosim në Manastir shërbimi dokumentacionit të arkivave të Shqipërisë dhe të Kosovës në të gjitha sallat e studimit që ne kemi. E një herazi, po ashtu si vjen ne do të çelim në Manastir, sallën tonë të studimit aty për ata shqiptarë që ende jetojnë në këtë qytet të rëndësishëm historik. Në këtë formë mundet të nxisim edhe studimet historike mbi shqiptarët akoma dhe në këto treva ku bashkombësit tan gjenden sot në Bakicë. Ky edicion i 7 i konferencës do të mbahet në datat 10 dhe 11 qershor, ndërsa abstraktet e punës së studiuesve do të pranohen deri në datën 31 mars.